Dhe në tasim bi firmosin e vendimit të gjykatës kushtetuese në vitin 2016 përsa i përket manastirit të Deçanit, kam krejtësi që të bashkëbisedoj me ish-kryetarin e gjykatës kushtetuese në Kosovë, zotin Kadri Kryeziu. Zotin Kryeziu, të përshëndes, faleminderit shumë për kohën. Përshëndes, një korrigjim, zëvendës kryetar, kam qenë. Zëvendës kryetar, dakord. Zotin Kryeziu, përse u desh që të zjatej kaq shumë për të implementuar një vendimi gjykatës kushtetuese përsa i përket manastirit të Deçanit, si pas jush. Koreksis të forcave politike, të cilat kanë qenë, dhe më thamë, si ato opozitës dhe opozitës, duke pas parasysh se ne jemi një shtetë në ndërtim dhe një shtetë demokratik, jemi për detyrë të jemi një shtetë juridik, apo ligjor, dhe kemë detyra dhe obligime që gjitha vendimet e gjykatave respektive gjykatës kushtetutë të zbatojmë, se kjo është sankcionuar me kushtutën e Republikës Kosovë nga njëri 106.000. Pra, nuk ka qenë një frikë nga ana e qeverive për ta zbatuar këtë vendim të gjykatës kushtetuese? Po, unë e konsideroj edhe frikë, po ashtu edhe një farë jo korrekcie në raport me shtetin e së drejtës, dhe ka qenë një neglizhencë e cila ka pasur pastaj ka pasur me efekte negative, sepse jemi një shtet i ri në ndërtim dhe ende nuk jemi në asnjë mekanizëm apo organizata ndërkombëtare. Kështu që kjo pastaj na jep mundësi që të integrohemi në mekanizmin ndërkombëtar, respektivisht që do të thotë ky vendim i gjykatës kushtetuese që së shpejti të jemi edhe si shtet në Këshillin e Evropës. Po, fitore për zbatimin e të drejtës, po ndërkohë nga ana tjetër, sipas jush, ka fituar Serbia? Jo, për shkak se gjithë ky territor është në territorin e Kosovës. Kanë fituar të drejtë dhe liritë fetare, dhe më thanë, për ndryshe ne kemi si detyrë, si shumicë e popullit shqiptar, që popullin serb t'i respektojmë të drejtat e tyre, si janë minoritar, dhe duke respektuar kushtetutën dhe ligjet e fuqi. Po ama janë të shumë të ata cilët mendojnë se njohja e pronësisë të manastirit të Deçanit do të ndaloj zhvillimin e kësaj zone. Ndani të njëjtin mendim? Jo, absolutisht. Manastirit dhe kishat serbe, të cilat kishat ortodokse, të cilat janë në Kosovë, janë të rregulluara me pakun natisarit. Dhe më thonë të jenë të ligjësuar edhe nuk kanë mundësi të veprojnë jashtë ligjit. E ka përdorë politikisht Kryeministri Kurti firmosjen e vendimit gjykatës kushtetuese mashkas nga fakti se pikrisht në ditën e parë të vizitës e Escobar, a i duket se i hapi rrugën zbatimit të këti vendimit gjykatës kushtetuese? Në parim qeveria Kosovës ka për detyrë të zbatoj të gjitha vendimit të licitacionit dhe aty regjisorit, kështu që Kryeministri Kurti është vonuar, është dhashtë më herë që të bëjë këtë zbatim, për ndryshe ajo është në politikë dhe politika të ne në Balkan në çdo gjë. A mund të prodhoj efekte negative këj vendim? Efekte negative, unë mendoj që jo, ndoshta mund të prodhoj efekte elektorale, për ndryshe efekte negative jo. Efekte negative kam parasysh faktin se shpesher kishat edhe manastirit janë përdorur apo jo për të kamofluar element të krimit, por gjithashtu edhe kamoflimin e armatimeve. Shumë kam një ori të mjaftueshme rreth konceptet dhe filozofisë politikës serbe, kështu që ne e dim, po? Qka veprojnë dhe si veprojnë, po unë shpresoj se këto kisha ortodokse serbe duhet të jenë në kontrol në shtetit. A janë ato në kontrolin e shtetit? Parafërsisht po. Do njëherë ka neglizhenca, po parafërsisht po. Nuk i vërtetën të kundërtën ajo që ndodhi në 24 shtator në Banjsk? Po, ka ndodhë për herë. Po, pra të arsye se rrugëve ilegale kanë vepruar, për ndryshe ushtria dhe policia e jonë e Kosovës është vigjilente dhe shpresoj edhe kanë detyrë që të ruajnë rendin juridik dhe kushtetues të Kosovës dhe qetësinë publike.
Ka ende, me që se folëm për të drejtën ligjore, a ka ende vendime gjykatës kushtetuese në Kosovë, cilat ende nuk janë zbatuar, nuk janë implementuar? Pjesa dërmuese, të them në përqindje, 99% të gjitha vendimet e gjykatës kushtetuese janë zbatuar në Kosovë. Është një institucion, një organ i lartë, dhe thotë edhe shumë e rëndësishme e respektuar nga autoritetet e shtetit në Republikë Kosovës dhe qytetarët e Kosovës. Por një ashtu, është një konsiderojme me respekt, pasi që Sava Janiç, si përfaqësues i kishës, ka bërë kërkesë në gjykatën kushtetuese duke njohur ato si institucion të vetin. Qartë. Asociacioni pse nuk shkon në gjykatën kushtetuese, zoti Kryeziu? Është një të marveshjes e 2013 dhe 2015, marveshjes e Bruxellit, asociacioni projekt, statuti asociacionit duhet të kaloj për mes qeverisë e Kosovës, që ajtë të bëhet një akt zyrtar me një vendim respektivisht me dekretim të kryeministit, dhe pastaj gjykata kushtetuese ka për detyrë të trajtoj se a ka ndonjë dispozit apo ndonjë element i cili është në kundërshtim me kushtetutën dhe me ligjet e Republikës Kosovës. Pra, duhet vendimi i qeverisë Kurti për të hapur rrugë pastaj procesimit të gjykatës kushtetuese. Zoti Kryeziu, ju falenderoj shumë për komunikimin. Detyrë. Faleminderit.